Tentu mi marrë ata. Që kjo është realiteti. Po ta hjeki që tu që nuk bëhet i doll i kërkujna në Kosovë dikush që se pranon më Kosovën. Apo kupton? Veç edhe nuk është në rregull pej Kosovo centrikve me i fishlu njerit stadionet. Hiç s'o në rregull. Do me thonë, se kanë qenë dy palë. Palën e parë s'pe përmeni, pe përmeni veç ta Kosovo centrik, se është një fenomen ma interesant se këta të parë. Apo kupton? Edhe këta Kosovo centrik janë rrezik për kombin shqiptar. Këta ta kish Jo, me dije. s'menoj ashtu, po. Jo. Nëse ti nuk menon ashtu, Bash rrezik, Të- s'mund të jam i shumë sqarojmë. këtë pjesë. është rrezik, Të sqarojmë. është rrezik, Të sqarojmë çështjen e është rrezik. çështjen e përfaqësimit para së gjithash. Një ekip që Bash përfaqëson rrezik, s'mund që me përfaqëson shtetin.